të fanzive dopë të Balkani që bërë që lapit fitoj, apo lapi ishte a, a i mirë sa e më pushtje dhe kampionin aktual. Po, unë i kom shiku disa ndeshjit të fundit të Balkani, si domës në Mitrovic dhe ndeshjit e fundit të Prishtinës, si kur që thamë për asë fërësit e mi arsimi edhe armënori, Balkani nuk është ai Balkan dhe të thotë dhe kam fillu të, të ledzojmë filozofinë e Balkanit si në fazën ofanzive, ashtu edhe në fazën defanzive për ndryshe Balkani nuk është ajë Balkan dhe peshojmë në fazën defanzive organizimi lojës, mo nuk është ajë organizim i cilë po vjen duke fillu nga, nga mbrojtja, nga mesi dhe përfundimi akcionit në sulm. Balkani mas 2-3 pasim ka fillu të humbët ajë topë. Po më befason në Balkani do me thonë në treneri duhet të kete edhe një filozofi të ndryshe, se që një vjetë e gjysë Balkani vesh polun, gjdo klub i madhë sot e ka skautat e ka skauta të vetë dhe kam fillu të, të, të ledzojnë kete filozofin e Balkanit dhe mendoj se për atë arsye ka Balkani probleme, ku kem ditë se Balkani ka qenë një rezikë shumë nga krahënort, sot po din t'i i blokojnë ato, ato bloqet defanzive, bloqet nga, nga anash dhe nuk po gjojnë zgjidhje planin e dytë, planin e tretë dhe nuk është rasisht që Balkani balkanin sot ka, ka upë këtë ndeshje, ku përgëzoj taj batatinën për këtë ndeshje, ku ka, e ka, ka shumë mirë e ka analizu dhe, dhe nuk është rastisht kjo, kjo, kjo fitore, ku mas penalit dy njo filloj balkanit u dheqë dhe nuk roaj moralin, nuk roaj vetbesimit e të lapi fillun dhe e barazun dhe në fund edhe fitun deshin për atë arsye nuk do të thotë sot favorit në letër, do më thonë në, në fush, jo në tri elemente të futbolit modern, do më thonë vrapimit jetë nivell të lartë, sidomos do mësë agresiviteti të, të Balkon nuk e posh, asat agresivitet edhe loja sidomos atraktive në këto tri elemente, sot plëtsisht Balkani ka dështu dhe nuk është rasisht që, që sot Lapi është nda me, me një rezultat pozitiv, me një, me një fitore të merituar në këndeshje të derbit. Adem, Balkani humbë primatin dëma nuk është më lider në tabel, pasim përshëtën nga Lopi, Lopi